Aktivistë shoqatës së shëndetit familjar dhe fëmijë me diabet pedaluan me bicikleta tek sheshi Nën Tereza për t'i tërhequr vëmendjen shoqërisë dhe institucioneve për vuajtjen dhe mungesën e tyre. Patricia është vetëm 10 vjeç dhe prej 4 muajsh mjekët e kanë konstatuar me diabet të tipit 1. Unë jam me diabet. Sa kohësh? Prej 4 muajsh. Çfarë tipi keni dalë për diabetin? Tip 1-shi. Dhe ju merrni insulin? Po. Kush ju ka mësuar që ta bëni insulinën? Në fakt unë nuk e kam mësuar ende, po ma bën mami dhe gjyshi. Po pse, nga se të ka ardhë kjo? Të kanë thënë mjekët? Mua më kanë thënë që është shkak i panjo. Kam gati 7 muaj me diabet. Sa më nga ndollu. Më thënë për një djalë të ri këtu, më thënë në Shqipëri, për në tjeshtë mja diabet është qike veshti. Mendoj që shteti du të bëjë më shumë për neve, të rimbërsoj fishat, insulinat. Drejtori ekzekutiv i shoqatës së fëmijëve dhe të rinjve me diabet Asim Toro, i bën thirrje shtetit shqiptar që të ndihmoj të gjithë grup moshat për t'i subvencionuar sa do pak me fisha dhe insulina. Kanë fëmijët që kanë probleme për matjen e sheqerit, kanë të rinj që duan, janë në fazat e krijimit të familjeve të rritjes së popullsisë, por shteti nuk ja mundson këtë dhe ka dhe një ignorancë në lidhje me kauzën e diabetike, ku femrat që kanë diabet e kanë problem nga familjarët e të dashurve të tyre. Me 14 nëntor është dita botërore e diabetit, kjo dit ka për qëllim sensibilizimin e popullatave për të njohur këtë sëmundje që po rritet çdo vit.